në kuptim të organizimit të procesit zgjedhor, do të ofroj gjithë çka varet prej tij që zgjedhjet në qershor të vitit 2017 të kalojnë në mënyrën sa më të mirë të mundshme dhe të arrijnë standardet cilat në kërkim të cilave jemi të gjithë në gjitha fushat e jetës shoqërore përfshi këtu pra edhe zgjedhjet. Me iniciativën e kryeprokurorit të shtetit dhe kryesuesit të Këshillit Prokurial të Kosovës, sikurse në zgjedhjet lokale të vitit 2013 dhe atyre parlamentare të vitit 2014, sërish jemi angazhuar prokurori i shtetit në mbrojtjen e votës së qytetarit për këto zgjedhje të datës 11 qershor 2017. Dhe këtë, me qëllim të ngritjes e nivelit të bashkëpunimit dhe koordinimit të vazhdueshëm ndër institucional, Prokuroria Shtetit ka nënshkruar memorandum bashkëpunimin me këto institucione, Komisionin Qendror Zgjedhor, Policinë e Kosovës, Panelin Zgjedhor për Ankesa dhe Parashtresa dhe Këshillin Gjyqësor të Kosovës. Të gjithë qytetarëve të vendit me të drejtë vote, t'ju përcjell mesazhin e Policisë së Kosovës se do bëj çmos, duke zbatuar kushtetutën të gjitha ligjet pozitive të vendit, që t'ua mundësoj që ata të shfrytëzojnë të drejtën e vetë për shprehje të lirë në raport me vullnetin e tyre për t'u përcaktuar që kush nga të gjithë garuesit do të jetë përfaqësuesi tyre në institucionet shtetërore.